të paguash tokë por për lumin vjosë. Kështu po ndodh dhjetra familjeve në fshatrat e komunës Cakran të rrethit Fier, që kanë përfituar një sipërfaqe toke sipas ligjit 7501. Vërshimi i vjosës në këto vite dhe gryrjet e tokës nga uji i kanë lënë fermerët me gjysmën e sipërfaqes ose me as pak tokë. Shikojeni koordinatat e lumit të 30 familjet, pra, e kanë sipërfaqen e tokës këtu dhe paguajnë taksën sikur ta kenë atë tokë reale të prodhimit bujqësor. Banorët kërkojnë ndërhyrjen për zgjidhjen e kësaj situate, të mos paguajnë taksat e kësaj toke ku kalon lumi i vjosë dhe mbi të gjitha ndërtimin e paneleve të tjerë mbrojtës në mënyrë që ky lum të mos gryej më sipërfaqe toke bujqësore. Fshati më i dëmtuar nga ky fenomen është Varibobi. Haxhi Koçiu, banori i këtij fshati, e ka tashmë në ujë 1.2 hektar tokë që kishte përfituar dhe nuk mund të prodhojë asgjë prej saj prej disa vitesh. Ai me letra është pronar i tokës, por në fakt në terren ai ka në pronë vetëm ujin e lumit që i ka marrë gjithçka. Megjithatë, Haxhiu i paguan komunës prej 8 vitesh 600 lekë taks për dynym. Toka ime faktikisht atje, ku shikoni atë paneli ju që ka kaluar nga ana tjetër e lumit dhe këta e ka marrë vjosa. Kështu që mua nuk më ngelet asë një pëllëm tokë për të që të punoj. Një tjetër banorit të këtë fshati, Zeqo Zenunit, lumi i ka glabëruar 2.4 dynymet e tokës dhe a i thotë se kërkon ndim nga shtetje për të mbajtur fëmijet me bukë. Ku do është që e mund, kom 4 fëmijet ashtë. Dhe kërkojmë të na sot to ka këtu të na jepet në një asistencë në gjerë për fëmijët. Kjo dukuri është e njohur nga drejtuesit lokal të komunës së Cakranit. Kryetari Vladimir Korçari deklaron se nga kjo dukuri ndër vite janë rreth 20 hektar tokë të zhdukura nga harta e prodhimeve bujqësore, por ai shton se nuk ka kompetenca për t'ia hequr fermerëve taksën mbi tokën. Ta heqim ne tokën, nuk kemi drejt, sepse kryetari i komunës që në 2006 e sheqve drejta se janë ta i komisionin të ndarjes tokës të ligjit 7501. Dhe është kompetencë e qargu. Ndërkohë jashtë kamerave, përfaqësues të drejtorisë së menaxhimit të tokës në Këshillin e Qarkut Fier pohojnë se është Këshilli i Komunës ai që duhet të vendosë për heqjen e taksës së tokës për këtë kategori fermerësh. Ndërsa lidhur me fenomenin e humbjes së tokës nga gryerët e lumit, specialistë të kësaj zyre pohojnë se fenomeni është i njohur dhe se do të bashkëpunojnë me komunën për përpilimin e dokumentave dhe më pas do të i kërkojnë ministrisë përkatëse zgjidhjen e kësaj çështje.